Me vëllimin antologjik Arrati e Dashurisë, me poezi nga më të zgjedhura të poetëve më të mëdhenj anglezë, të cilin e shqipëroi dhe e përgatiti Artur Balli në shqip. Po lexoj poezinë, një nga poezitë e Coleridge, Koha reale dhe imagjinare alegorike. Në shpatull të një mali, mbi një pllajë të gjerë. Nuk e di tamam se ku, por vend zanash ish ai. Krahët hapur si të strucit a si velander. Në një garë që nuk ka fund vrapojnë dy fëmijë, një motër dhe një vëlla. Ajo shpejt vëllanë pas e la. Por vrapin s'e ndal dhe rend me kokën kthyer drejt tij. Edhe veshët, edhe sytë, prej djalit s'i heq dot. Medet. Ai është i verbër, o Zot. Mbi gropa dhe pirgje lëviz me hap të pandryshuar dhe nuk e di nëse garën ai e ka fituar. Shënim, Alegoria fine, ngrohtësia dhe vargjet e ndjerë e kanë bërë këtë poezi të famshme. Djali është e tashmja që vrapon në të përpjeta dhe tatëpjeta, i verbër sepse nuk e di se çfarë vjen më pas. Ndërsa vajza është imagjinata, ëndrra, ndoshta e ardhmja. Ajo vrapon me kokën prapa në të tashmen, sepse vetëm aty janë themelet prej nga ngrihet imagjinata dhe ëndrrat për të ardhmen. Coleridge shqipëroi Artur Balli.